Rama, faleminderit shumë që na u bashkangjite këtu në Gëdardhje në Jarinje. Në fakt ecëm ja 2 kilometra derisa të mbërrim tek pika kufitare këtu në afërsi dhe që po besoj edhe kamera mund ta marr në vazhdimsi janë edhe forcat e njësiteve speciale të policisë së Kosovës, ndërkohë që në sfond e kemi pjesën protestuese. Si të duk rrugëtimi Rama derisa mbërrite këtu tek studia e hapur? Dhe të pjesa ku e në vendosër të atë bindë që tash po i shojnë të sartë policisë Kosovës, një situatë normale dhe të pjesa e brigadimit, pastaj, kur fillon të pjesa e barikadës, naturisht, grumbull qytetar strëp që jetojnë të pjesë, cilët kam blokuar këtë pjesë dhe të pika kombëtare në Jarin, grupe të organizuar kushtim, të blokuar me kamion të qoftë të tyra ose të angazhuar të grish për këtë pjesë, për aja qka ajo që ka është esenciale dhe ajo që ka është pozitive që ka e shohë këtu në këtë aspekt është një energji pozitive që ne pam të kjestarët të njësi speciale të njësi Kosovës e nga komitimi që patëm gjatë rrugës dhe në të momente është dhe njëjtit janë vendosë që që vërën të interesa mirën ka në ndimë dhe kjo është pozitivje nuk përshojmë për momentin dhe një situatë që mund shuat ndo të kështë tensionuar për posë njësa provokimeve vazhdushme që kamë edhe rrugës nga banorë të sërë këtu dhe këta që kemi këtu mbrapa që vazhdimisht të vazhdojnë të këndojnë dhe paka shumë që së poshqip po i frizojnë këtë situatë dhe pak për atmosferë dhe praktim më shumë se do gjatë të angazhuar edhe në mezë edhe në pije edhe në këtë mbraki duke se kanë marë pak si piknik këtë qështë por edhe është dhe njerë mund që kam ndravë shumë të shumë dhe ndësëmëria e njështarët policisë Kosovës që të qëmbrojnë këtu djerë në vendurë.